What did I say the first day I came on TikTok? I said I'm not a Albanians. I just know them. I like their music and that's it. I have changed my ways. I like praying. I like training. I like reading books. And I like talking to girls. Qa tajme, ti mendon se unë i kam frikë Milin se unë HB? Qa mendon ti? I don't care, vlla, nuk duhet t'ja di, vlla, po mos hap mua intriga denoncime, jo armë këtu, jo provove ti lia armën këti. What you on, vlla? Mua më kanë akuzuar për katër arma edhe nuk jam gjetë fajtor për asnjë armë. Edhe mua më gjuajtën me dy armë, vlla. Me tre armë gjuajtën njëherë. E më arrestuan. O plak, në gjë mu tani. Tani, une asnjë s'e kam shajt kot, edhe Milit i kam hangër bytha që e kam shajt. A kam kuptu? S'ke nevojë me hapë këtë muhabetin tim me të Milit, se qa kam unë me Milin i kena me Milin. Fuck him, rëp. Fuck Mili, rëp. Nuk duhet t'ja di për Milin, vlla. E di qa më vjen inat, vlla? Njerëzit, sidomos këta të Anglisë vlla, me 1000 veta bro në live, 5000 veta, ëndërrojnë me u ngrit në këtë nivel, ne po rrimë po flasim same shit. Bro, let's do one battle bro with punishment on TikTok. Rap shpije. Në vend të hecim para, po rrim te i njëjti muhabet 2 vjet në TikTok vlla, i njëjti Po me Klevin a ke? Fol ma me Klevin se me Klevin ke qenë shumë shok ti. Me Klevion jo. E pash te burgu Fierit rëp. That's it. S'ta ka ras ma se ka bon shumë famë. Po I don't care bro, as nuk duhet t'ja di. Unë e gjeta Klevio me 700 veta në live. Ja, gënjen. Okej. Klevja gjithmonë ka pas views live. Seriozisht. Okej. 4000, 5000, 3000 ka pas historikisht. Okej vlla, 1000, qysh po 2000. ndihmon mua kjo gjë në këtë situatë? Ka shumë famë, po do t'ja grabis famën Klevjes, shumë shpejt. Po qa, duke ndejnë makinën, duke ndejnë shtëpi me 5 veta. Kush rrin në shtëpi me 5 veta? Unë rri tek punë, tek punë jam edhe tani. No, nuk je. Tek punë jam. Qa je duke bë? Tregoje pasagjerin? Tek pull, a bish, jam tek pull gjithmonë në djalë. Tek pull jam every time you wanna meet me, I'm a fucking Pse s'del? solo. Why don't you go out? Shta and shta enjoy- kesh jashtë, tek pull. Why don't you go out të shijosh veten? Everywhere, Thjesht ku gjithë ku jam unë, gjithë ku. Vlla, a do me grabit famën ti? Gjen në një shoqe, bërrimi në një shoqe në live. Stay with one girl. Me më pati Po. pidhen. No man. No, vlla, like, dil me në një shoqe në. Show us how Bando goes on a date me në një vajzë në. Pse do të vi dita avash avash, me ka ke tjerë? Janë, po shan njerëz, vlla, ke shar mili nga robt. Klasikare. O bro, this is shof ty une. So if you wasn't HB, then you are N17. Tottenham boys you are. What are you lot on, man? Qa po thua, A vlla? ke qenë shoku në 17? Oh, brother, listen, man. I went prison when I was a child. I was a kid. I went prison. I grew up in North London. I lived in North London. I went prison at 15 years old. I finally am free at 33 years old, man. What are you on, fam? A po ti pjell ata i ke pas qeft si grup? O vlla, ku kam qenë unë burg nuk ekzistonin, vlla. TPO nuk e njifja. E njifja si zonë, I knew as a area. N17 is here. We need to join him because he's big man in Tottenham. He No, says just doing it, you're mocking him. And he doesn't clock it because, in a way, është qa është, he is what he is in 17. But How am I mocking him? He has moments where he's clean-hearted, and you catch him when he's trying to be nice, and you mock him. How am I mock him? Tell me. You mock him by posting his video, not me. Posting what video, fam? I didn't post it. His own cousin kushëri vet ja postoi video. Don't say I mock him. I never mocked I him. swear to God, it was his own cousin. I joke with him, yeah. That's true. Bëj shaka. I don't You mock can't him. joke with him. I can joke with anyone I want. Yeah, maybe. Why not? This is my life. This is my home. Okay, so why while not? you joke around, can I play a game to make some money? Yeah, make some money. Beg, say please people give me money, at least. Say it. 1100 people, a mundet mi ipni 1 pound të tërë please në këtë loj? O bandit, Yo, qa mëndimi ke për Klevion? Is a gang. Is a fucking gang. Edhe pse He's kam a një fucking snitch, blood. He's a little fucking informer, blood. How can you not respect informers? I respect Huh? him only because ja futi rakun gjithëve rob. Bravo i qoftë. Okay, man, okay, but how can you respect a snitch, blood? Come on, man, nuk ka Klevja spion o bish. Po pse on spion Klevja? Kush ka e futi atë dezdare në burg, bro? Okej, mora nuk e di e çfarë gjana unë, se çfarë gjana nuk jam kon aty, unë nuk mund të them ishin për shumë të sigurta. Little snitch, blood. I don't rate snitches, blood. That whole camp full of snitches. Any man that thinks any different, go suck your mother. Mos çaj anglisht na blloko live-in vëlla. That's all I'm saying. Po pse s'den me thon me fytyrë o Klevja o spion? Po s'ma ka pa mu kur su ja thëm direkt më rëp shtëpie. Thuja shqip, thuja se zon ka çë. Ha, ha, bro. Spioni. Hajde se, dem Tropoja man gonna Ah, catch jam up. ja është e parkuar. Tropoja man gonna catch up. Nuk e marrë të zhoni kom. Angel, thuj o Klevja je spihun, thuj unë jam në shtata majta, thuj emrin mbi emrin edhe unë thom je gang djalë gangster. Po do të noj edhe ty të se katër smrapa të shtëpia. Do ta gjej shtëpinë ku ke, do ta gjej shtëpinë ku ke. You're drawing him out. Do të noj të se katër të shtëpia, mo mos e gazmo me Klevja. This is your problem. You're doing it. Ose ka me ta djeg makinën në borr, diçka ka me të bën. You're doing it. Po ja bën prapë te gacmoneve, po provon me ndes xixa rëp. You're trying to Po do it. si më ka për ky defi thu thotë është pill Klevi është spihun. Si më ty e nxes në zixat. Listen, he's a woman beater. Klevi 300 mijë poundesh varëse. Listen to me, bro. Shut up, baba. Apo ke Listen, natë bro. të ka vënë ty o my man, falso. Ja ka vënë pjesë origjinale. my man, yeah. A bandit. I tipi, he's a woman beater. He Fal kicked shqip, a o, fal pregnant. shqip se unë të kuptoj S'di njerëz më shqip. s'di më ta pak thyu shqip për të shtëpisë më ta thonë drejtën, po. Nëse He's a për woman këtë se të ne beater. kuptu edhe këta, thonë Klevi rre vajza, thot. Po, i ka ra një grue 7 muajshe me fëmijë në bark vetëm si është tropojane, e ka pra mu vetë ku isha ditë ku e bone të pyetje, yes or no? E pranoj, yes or no? E ka pa numër se tha i kom rrasë. Exactly. How can you respect a snitch and a woman beater, bro? Shame on you guys, bro. You lot ain't real, fam. You lot are fucking fake gangsters, blood. Më rëp shtëpie. Ja shifsha motrën që ai si respekto spionat, më pidh. Rabish, pa disa vete e ka shosh ashtu ti këtu tani. I don't give a fuck. Në po që edhe djallë daje. Come on, E, G. Ti nuk i, unë e ti se ti nuk i respekton spionat. I know your gang like mankas. Se e bën vetë qështu ti po. Mos ja shini rëp me respektu spiona. Mos Motrën më sharë, ty aty më Me mund. Jo, ti nuk, unë nuk shoh jo gjysë, të kom temin, po. Unë edhe me Je. respektu o Klevin, ky thot përveç te erët, me më në krye. Edhe sikur ta respektoj, po unë se respektoj Klevin se mu më pëlqen thjesht muzika e Klevjes. Edhe pse e shoh këtë That's tani. all I'm saying, innit? I'm coming off this dead life, bro. Rap të motra, I'm upset. 25,000 people watching one snitch talking shit, blood. And 25,000 people can go and jump on the snitch's dick. Mama pse I lost 100.000 këtë javë. Më shkruaj ti Klevja që dashën në shëta më thuj ti djalit vetëm nëse ta gjitha shtëpinë kornoj, se kena me folë me bashkë. We'll see what one. Se si shumë i ka dhënë gojës, thot, ky djali thot gjithmonë për mua në internet, unë se një fare. Sa mashtron veti e bandi, ku ta varë Klevjo tyre? Se më bës shime ma varë Klevja mu, nuk dhe më ma varë Klevja mu. What you mean, fam? Nuk jam dora tre, do brazër. O ti shkruaj Kleviolis tash në privat, e ashtë si e bllokoj, qyre. Ka i thot, jo po se pata për ty mre, e pata për Klevio Junior, pra të Lenjatin, ka i thot. Shive, qa të thash? Kulim bando, bando. Qa të thash? Qa të thash? Qa të thash? Ma ka i shkrue. E ja, do bëhemi çunat mirë ne vlla, provojmë bëjmë në një live pozitiv, në një muhabet, në një shaka vlla. Inshallah të rre, inshallah. Burger. Po në 17, inshallah të shoka rresh me Klevjen tash, inshallah të not mrapa Klevje ose e merito. Nëse pres më gjigj tash Klevje mrapa këtij, se vetë e shoku. është ky sot panoja, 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 qa është ky? Vdeki bateria ma i shisha rëp. Are you fucking mad, blood? Me run away from pussy snitches. Mos ja si rëp. Okej. Po, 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 mu mrapa. Vdeki bateria me rëp shpije. Are you fucking mad? Are you fucking mad? Rëp shpia, a më i fort pra Klevja se Milim, vdek familja. Mos më bani me nerva se i dola me live hapur. A të besot se jam i fort Klevja pas e Milim? Mos e i gjrua, rëp, do i gjrua, i dola me live hapur. Ore, mos më ndeni mua si foli për Klevjen e folni edhe jo, se juve ju rraj, ju premtoj se ju rraj. Mos më lëne mua ç'a flas unë, se e di si jam kar unë. E s'merret me mua, ç'a do të them unë? Për Zotin, po me ju, ju hidajak ai. Ju ja u kthaj. Me ju merret ai, filloi ju zhen shtëpiat e O shumë tip ai. You wanna know where we go? A të pëlqen Noizia? 'Cause we on fire. Po, jo, më falë se më kje mati. Po e që për çfarë i bën diss Noizia, apo për famë? Nuk e di vlla, isha në burg kur ndodhi kjo. I bën diss për famë, vlla. They wanna know where we go. Pse se pranon realitetin se këtë keni pas qef me u gatru me Noizin për famë? Andër e keni pas me ju thonë Noizi, jo, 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 e kam me ty. Se, fa. Vjen gjina për ty e djalë do vritesh. Vdeki bateria ma ja shi. Kush do mvrasi? Kush do mvrasi? Ma thuj. Bro, shqiptarët nuk ta falin këto intriga që po provon me bë ti, vlla. Qa intriga shumë të bon ka të falë në realitetit një më burr. Si ja rob, stresi ju bani i bani çunat me tham, bani diss Noizit për tham, qa e intriga valla, realiteti jam. Qa tipi i valla, pse më zë valla? Qa kjo, unë s'po i shaj. Je i vetmi që rri e flas. Jam i vetmi që flas realitetin çtu në internet edhe nuk më ha koka karit. Unë i vlerëson shokët edhe ja them ashtu qysh është. Pse s'del takosh në 17 në një ditë? E kam taku në 17-ën. Bëre foton të të Ha? Bon foto everywhere, kaz. Nuk shkoj unë në lagje tjere. Unë e pres miq, po nuk shkoj në për lagje tjere. Dhe nuk kam besë. Nuk o që them në 17 më pret besë, kur. Po thjesht unë nuk e besoj, në 17-ën as ty. Sara! Përshëndetje njerëz, 1000 veta që jeni duke më ndjek, jemi në emisionin e live të Gucci. Tani, këtu në jetën e Londrës, për ne shqiptar që jemi rritur këtu e shqiptar që kanë ardhur të rinj. Ka dy opsione, o përfundon llum 46 vjeç e ja bën gang gang gang. Për ty e ka, për ty e ka në 17. Ecën para. Pa le më, po le t'i japin Për gojë. ty e ka, rap në pjedha për ty e pa qënu. Tani, a mundeni të ecim pak me like and share të gjithë bashkë? Hey, Kazi, see these man, they wish they had what I had, bro.